Angel shkira ka sqaruar publikun se përse zgjodhi fustan të zi për dasmën e kunatës së saj. Përmes një videoje ajo bën të ditur se zgjodhi fustan të zi për shkak të formave trupore, por ajo shton se ngjyra e fustanit nuk përcakton se sa e vlerëson një njeri apo se sa e do. Kam zbuluar se Shqipëria është vendi ku respekti dhe dashuria tregohet nga ngjyra e fustanit. Nuk e di kush është ngjyra që mund të tregosh dashuri dhe respekt, por unë jam me atë që tregohet me vepra dhe jo me ngjyrën e fustanit. Njoh shumë kunata që kanë veshur fustan të kuq dhe që nuk e durojnë dot njëra tjetrën. Ndaj më mirë fustan të zi e ta dua kunatën time. Të shtojmë se ngjyrën e zgjodha nga halli. Doja lejla, por format e mia trupore nuk ishin gati.